është folur shumë për një udhtim tuaj të Gramos Pashkos e Taze Majdarit në Washington, pasi në Shqipëri pluralizmi ishte fakt. Pra tre drejtues të forcës parë politike në opozitare shqiptare. Zotë Birisha, ka pretendime që keni shkuar të barabartë dhe jeni kthyer lideri i opozitës pas kësaj vizite në Washington. Realisht çfarë ka ndodhur dhe kë keni takuar? Jo, në Washington atë vizit kam qenë me vetëm me Gramozin. Na ftuan, kemi shkuar të ftuar me rastin e rivendosjes marrëdhënieve diplomatike me Shqipërinë. Departamenti i Shtetit dërgoi një shqiptar, Red Jacklin, i cili vjen dhe më takon, më thotë do të vish sot se je i ftuar. I them ku është ftesa? Më pa njërë, atë kishin nisë për ta shoqëru rrugës për ta shumë. I them unë, pa ftesë, unë nuk lëviz. Pas një 3-4 orë, soli një faks, ftesë. I them unë, duhet jemi dy vetë. Dhe me Gramozin. Dhe prapë, po. Dhe jemi nisur, kemi marrë pjesë në ceremoni, naturisht, aty na kanë përparsue. Dhe më thënë, ishte ministri jashtëm, dhe sigurisht ceremonia bëj me ministri jashtëm, por Acting Secretary of State ka pritur për para ne dhe pastaj ministri jashtëm të Shqipërisë. Nuk mund them se aty bëm në një dalim, ne bëm një bised të gjatë me Jim Hooper, të cilin pata shumë kënaqësi ta shoh para pak ditësh në zërin e Amerikës dhe ju rikthye asaj periudhe. Është njeriu që na priti dhe bisedoi më gjatë se kush do tjetër me ne, me mua dhe me Gramozin, me disa punojës tjerë departamentit shtetit, me Kimit, Acting Secretary of State. Takimi ishte më shumë një takim kortezie, si thua, që mund t'i thoshim ne njerëz që ishim dy muaj në politikë, dhe u kthyem sigurisht me urimin që të fitonim zgjedhjet, por unë aty se pyeti, a do i fitoni zgjedhjet? I them nuk mund të them. Po pse, tha, sepse ne i thash nuk dim të bëjmë fushatë. Ne dim vetëm fushatën që kemi përjetuar dekada. Dhe çfarë mund të kemi mësuar ne nga televizioni italian për fushatë elektorale? Asgjë tjetër, qesh. Se kemi qenë të izoluar shumë.